Derisa ministri i ekonomisë Kreshnik Bektesh i mbrëmë në Klik Plus, po thoshte se sundimi i ligjit është parakusht për zhvillimin ekonomik dhe për këtë institucionet duhet të nisin zbatimin e programit me të cilin qeveria ka fituar besimin, ndërhyri deputeti opozitës shqiptare Elmi Aziri, duke i thënë se mandati është marrë e nuk është fituar. Se kemi fitu mandatin e kemi morë. Sa i përket që kemi bo? E kemi morë mandatin, se kemi fitu. E kemi morë? Da. E keni fitu garën në mandat, e keni marrë. Këtë treguesi thonë është sistem hibrid, është sistem i kapur, është... Përsëri do ketë zgjedhje këtë vit, edhe do të shohim edhe një herë. Kështu nga ekonomia, debati kaloi në politikë. Ndonë se zgjedhjet lokale duhet të mbahen në vjeshtë që tani partit kanë filluar një lloj parafushate për zgjedhjet. Bektesh i tha Azirit se BDI do ta lëshojë Aleancën për Shqiptarët që të fitojë në Strug, nëse për kryetar Garon Ziadin Sela. Ndoshta valshojmë Strugët. Me vetëm një qëllim nëse kandidon lideri juaj, për shkak se thonë e treta e vërteta dhe ndoshta këtë radh ka fat edhe fiton. Po e banalizon debatin me Kreshnik. Po ta e morre, e vjodhe, e bon. Po e banalizon debatin me Zia Dicela. A ke fitu Kumanov? Aty s'ka pas vjedhje të votë. Vetë lisen po ta thamë. Tash. A bon tash të përgjigje mon? Po, a mo ta thamë që të shërben për hera dhe qera. Po të valishojmë ne, s'është problem. Nuk ke nevoj me lishu për dhe bashkëpunuar. Zia Dicela. Ai dhe përhajt që farë bashkëpunimi? Po, me qenë se në kontinuitet jemi tu i fitu, Ziadin Sela është lider i sa ardhmës së shqiptarëve. Ziadin Sela s'mundi as me lishu kurxha, as me i mor kurxha. Se kush fiton e kush jo, Bektesh i tha se është dëshmuar në zgjedhjet e fundit lokale, e për këtë Aziri i tha se e gjitha është bërë me manipulime. Ministri nga radhët e BDI-s hodhi dyshime sa tani po vërehet se ka një farë koalicioni mes Aleancës për Shqiptarët dhe opozitares maqedonase VMRO-DPMN, gjë për të cilën deputeti i AŠ-s i tha se VMRO-ja BDI-si është bërë obsesion dhe se mund të ketë koalicion edhe AŠ-VMRO, por koalicion me parime e jo siç bënte një herë një kohë BDI-ja kur bashkëveriste me DPMN-n.